Në të ardhmen. Po, Prandaj presionet, po, presionet nuk duhet të Malusha, a ka presion për të marrë pjesë, a është çështje politike këtu apo jo. është esenciale dhe shkon përtej kësaj? Ministrja ka mujtë me gjetë fjalë më të mirë për veti, por ka gjetë më të keqen fjalë për veti. Ti e ki thjeshta, bizneset ju trefishohet energjia. Ju trefishohet si? Po, ju bëhet, qysh e ka pas 100, i bëhet 300. Në koftë 1 milion, 3 milion, trefish. Trefishohet? Pa 264%. Atëherë, ku ka biznes që nuk vrapon për me pagu ma pak? Që, cili presion duhet me qitë ato në rrugë? Për kundrazi, organizimi ma i madh, 100% bizneseve janë me këtë temë, mos me u bo kjo hile që na u ka bo, që po donë më u bo, se unë mendoj që Pse është s'kemi. hile? Pse është hile? Pa është një marrëveshje diku me muskuj që si jem ka e gjojmë na. Unë mendoj që ZRRE-ja, me kompetencën e vetë vogël, me katër borde, pa staf, e heshtun, vakum institucional, parlamenti nuk është, ajo është agjenci e pamvarne. Edhe, kollaj bre është, kollaj është, na jemi mësu edhe pe Albinit, shumë shpesh i kemi nina këto, që janë kontra që apo i folë sot vetë. Na piti jemi mësu që me protesta duhet me fitu të drejtën kur është hile, kur është shkelje. Jeni mësuar nga Albini? Pejtina e ke mësu, edhe e dim që jemi fitu, se edhe ai ka fitu. Edhe ai ka fitu, po do fitoni edhe ju. Po, e drejta fiton. Tash, dhash Zoti nuk del S'ka kundrejt. pas drejta e me gjujt gaz, po çka. Jo, luta, Se për çështjen e protestës e ka fjalën. Mirë, për protestën, për Sa e Jo, tash, unë nuk e thash, Vetë mos ndoshta Mos e merrni. Rama tha s'ka pas drejt, mos Po, jo, mos e jo, keni po, ndërmend qëre, të radikalizoni. Protestën si veprimet apo që? koncept në rregull është me njoft për marrë pushtet, se është mekanizëm. Ja, po, flasim. Me ja legitimu tash secilin lëvizje pse ai ka fitu. Nuk pajtohem ish me këtë paragraf, s'o pajtova, ose e tha në afekt, më fal se ndërhyna. Jo, unë e thash fiks qysh e ndjej edhe Okej, unë ani, i rrallë. Ishte një Pas kem- deklaratë, pas kem ishte një debat, deklaratë pra, për ato okej. posterat e Facebookut edhe të tjera, po që t'ja bëjmë Jemi debat. jemi të sinqert. Ku ka biznesi s'del me voglue çmimin e vet? Jo, e qartë, e A kisha pati fjalën. efekt kjo protestë sipas teje? Jo. Kjo e sotmja? Ja. Pse? Se Po u bën lajm gjithandej Jo, bre, presion ajo është. është.